Të sëmurët nga zemra nuk do të bredhin më në për klinikat e Europës për të operuar. Ministrisë së Shëndetësisë janë dhënë fonde nga buxheti i shtetit për të përballuar koston e lartë të operacioneve në zemër. Jemi në prag të rregullimit të një buxheti të mjaftueshëm për një vit për të kryer të gjitha operacionet në zemër, pasi ashtu siç edhe ju e thatë, rradha e të sëmurëve për operacion në zemër është rreth mbi 1000 veta dhe jemi për një dy javë jemi drejt zgjidhjes përfundimtare të këtij problemi dhe kam kënaqësinë vërtet të them që është bllokuar kjo situatë dhe që nga fëmijë deri tek më të rriturit përsa i përket valvulave, bypasseve të ndryshme në zëmër, nuk do të ketë më nevojë të bredhin rrugëve të Evropës, pasi cilësia e mjekëve tanë është shumë e lartë dhe ne do t'i përgjigjemi dhe si ministri dhe në bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë e spitaleve të Tiranës për të përballuar këtë buxhet, për të bërë një furnizim të mirë dhe për t'i dalë zot çdo lloj situate kardiologjike. Kësaj shërben dhe vendimi i fundit i qeverisë për rregullimin e koronarografisë, që është një aparat i domosdoshëm për diagnostikimin e defekteve në zëmër, të defekteve në enë të gjakut dhe që qeveria një zëri më ka mbështetur fuqimisht për rregullimin e këtij aparati i të firmës Siemens, që është një cilësi shumë të lartë.